Mirëdita Kevion, si kalove? Mirëdita Gjeza. Si jeni? Mirë, faleminderit. Juve mirë. Mirë. Shpresoj që gjithë jeni mirë. Po kemi parë në rrjetet sociale që keni shfaqur simptomat të Covidit. E vërtet, po tani dita 10, gjithçka shkon mirë, kështu që shumë shpejt dalim dhe nga izolim. Më bëhet shumë qefi dhe ju uroj të shkuara. Gjithsesi, unë ju falenderoj që keni gjetur kohën për të bashkuar në këtë takim live, për diskutuar me studentët dhe me pyetjet që studentët kanë për ju si profesionisti fushës normalisht. Atëherë nuk po e bëj unë prezantimin tuaj, mund ta bëni ju për eksperiencat që keni edhe karrierën tuaj. Jo, kjo është një kënaqësi një herë të flasësh me studentët, sepse në fund fare gjithë roli jon, profesioni jon e tjerë këtë ka, pra të flasim bashkë, komunikojmë bashkë, tani na detyrohemi që të komunikojmë online. Nuk është të pëlqyeshme për asnjë prej nesh, jam i mendimit, shumica eksperiencave nuk janë pozitive. Megjithatë, ofron është një sfidë e re, ofron disa mundësira që më përpara nuk ishin të mundura, por e përgjithshmja është lëvend për diskutim sa të duash. Unë jam zëvendëzëkan i Fakultetit Mjekësisë Rishtazi, më parë kryesoja zyrën e projekteve dhe të marrëdhënieve ndërkombëtare në këtë fakultet. Interesi im është përgjithsisht kërkimi, pra dy specializimet e mia, endokrinë dhe epidemiologji klinike, më bëjnë që të shoh gjithmonë kërkimin, fushën e botimeve e me radhë. Diskutimi më teshëm pas shkon automatikisht drejt formimit studentëve mbi çfarë kërkohet dhe zbulohet. Kështu që kjo është pak a shumë në dy fjali. Në rregull, atëherë po e nis direkt diskutimin duke ju pyetur se po shohim një numër infektimesh dhe raste ditore tepër të lartë, me sa mund themi, në krahasim patjetër me periudhat e mëparshme është tepër i lartë. Si e parashikoni situatën në vazhdim, kur do mund të shohim ndoshta një ulje të këtyre numrave kaq të lartë? Ulja do ndodhë mbas të ikit dimrit. Kjo është shumë e qartë, njësoj si që pa vitin e kaluar. Po çdo viroz respiratore është historikisht në numra më të lartë gjatë muajve të ftohtë, dhe deri tani me thëmë drejtën nuk i kemi parë muajt e ftohtë, ose më saktë. Mua sa po më quan një foto nga një lugin me luledele, pra të kesh një lugin me luledele të lindura në fillim vjetorit është e rallë për shumë shtete. Ne s'kemi hyrë ke mujtë eftot, do hymë dhe kur t'hymë do kemi shifra edhe më të larta. Shpresojmë që me pranverën do zbutet. Sa mund të arrin shifrat me mendimin tuaj, do më thënë nëse mund të mjetë një këshu një parashikim për një numër maksimal, sa mund të themi që mund të arrin? Për shembull sot, DM fati ishte 800. Cilës, flasim për rastet e reja. Rastet e reja janë minimalen, janë minimale sepse janë vetëm ato që arrim të gjejmë me kaq pak testime sa bëjmë. Rastet janë vërtet shumë më shumë. Kalkulimet më të mira thonë që zbulojmë një rast ndër 10, që do të thotë që nëse ju shihni 800, ato janë 8000 në të vërtetë. Dhe ky është një kalkulim i një njëjtë edhe në shtetet tjera europiane, pra nuk është ndonjë çudi. Bergamo për shembull, në veçantë, meqense të gjithë patëm qenë Bergamo të flisnim, këtë numër e ka 1:40. Pra, mendoni sikur të jemi 4 fish më mirë se Italia veriut, 1:10, do të thotë që shifrat janë shumë të mëdha. Nuk ka ndonjë rëndësi për ne të madhe sa janë rastet infektuara. Rëndësia e madhe është sa prej tyre shkojnë keq, sa prej tyre ka nevojë për spital. Kjo është rëndësia e madhe. Sepse kur të ndodhin rastet në moshën e njerëz si mosha juaj që s'keni smundje etj., shkojnë shumë më mirë. Pra, si rëdhoj, nuk në interesojnë shumë rastet e reja. Me gjithë se ne zbuloj vetë majnë e icebergut, nuk shumicë dërmu se rastet nuk zbulohet. Pra, ju thonë që edhe pse ndoshta dalin, si marim shembull rastin e djeshëm ku ishin gati 800 të infektuar, ju thonë që në realitet numri është akoma më i lartë, por si pasoj e mos realizimit të testimeve, kjo numër mbetet aty. Pa tjetër, pra e vetë një mënyrë që ne kemi sot për gjetur rastet janë testimet. Fjala e dur, kush kërkon gjen, është e sakt, po të kërkoj më shumë, do të gjenë më shumë. Pra ju e kuptoni që po bëm 2500 testime në ditë, maksimalisht 2500 raste në ditë do gjenë, nuk do gjenë kur më shumë.
Atëherë, për ta bënë, ta thënë pak më sakt, benchmarku i OBSH-s është 10%, pra pozitiviteti testeve të jetë 10%, do të thotë që nëse kemi 800 raste, testet duhet ishin bërë 8000. Në rast edhe duke presupozuar që të mos gjenim asnjë rast tjetër ekstra më shumë. Pra e kuptoni se sa më pak teste bëjmë krahasim me ç'është nevoja. Le të shpresojmë që kjo do ndrojë kur të hyjnë testet e shpejta. Doktor Ilira, parashikoni ju një mbyllje të dytë tani afër, do të thonë këto muaj të dimrit? A parashikoj. Kjo është pyetje çike e fortë, varet nga cili diskutim do e marrim. Pra po morëm nga rastet të reja, ne nuk e dim fakt ku jemi. Po e morëm nga pikpamja e kapaciteteve spitalore, ju e shihni fare qartë që ne jemi drejt përfundimit në Tiranë. Po deri më sot Tirana është ezauruar duke i dhënë ndihmë gjithë Shqipërisë në fakt. Pra çfarë do lloj ismur nga çfarë do lloj krahine vjen dhe trajtohet këtu. Pra është momenti dhe ka ardhur prej kohësh momenti të hapen spitalet rajonale në mënyrë edhe që pacienti trajtohet afër shtëpisë vet me mjek që njeh më mirë e më radhë. Nga pikpamja jonë, ne jemi në Tirana po arrin patjetër kapacitetet maksimale. E rëndësishme është që ne vetë vendosim çfarë objektivi kemi. Pra pse duam të shkojmë drejt një mbyllje e para dhe e, pra është spitali, kjo ka qenë arsyeja pse u mbyll në mars. Dhe e dyta sa kapacitet kemi për ta mbështetur këtë mbyllje, sepse është e rëndësishme që kur ne të mbyllim, qoftë mbyllim, shumë ekonomi do bien dhe do duhet një nevojë mbështetje. Dhjam të cilin Franca e ka, Italia e ka, SBA-ja e ka, po sa e ka Shqipëria. Pra, në qovë se kjo qëndron, në qovë se është e mundur që ne t'i mbështesim ekonomitë shqiptarëve për 3 apo 4 javë, atëherë bën sens. Por në qovë se ne shkaktojmë një varfëri të jetë lartë, duke shkaktuar si rrëdhoj probleme shëndetësore, afat shkurtra dhe afat gjata më të shumta, atëherë nuk bën sens. E kjo është arsyeja pse duhet një grup më i gjerë dhe më gjithë përfshirës dhe jo vetëm me mjek infeksionist dhe epidemiolog në këtë vendimarrje. Duhen edhe sociolog, duhen ekonomist, duhen jurist, duhen shkencave politike, pra të duhen të gjitha sferat për një vendim kaq të rëndësishëm. Edhe në fakt keni shumë të drejtë dhe unë këtij mendimi jam, domethënë e fakti që komiteti ekspertëve përbëhet vetëm nga mjek, do ishte më mirë që të shtrihej ndoshta përbërja e tij. E gjithsesi, unë duhet ju bëj një pyetje që ka qenë interesante nga pyetjet që na kanë ardhur dhe ka të bëjë me pjesën e intubimit. Dhe mbi këtë, pra mbi këtë pra temë doja t'ju pyesa se çfarë ndodh kur një pacient është i intubuar. Domethënë, pse shohim gjithmonë që kur një pacient ka lënë intubim edhe ajo probabiliteti që ky pacient të ndrojë jetë është më i madh. Intubimi është gjendja më e keqe e mundshme shëndetësore që mund të ketë një person. Do të thotë që nuk është në gjendje as të marr frymën vetë. Duhet t'ia drejtojmë frymarrjen me ventilim mekanik. Kjo patjetër që në fillim është gjendja më e rëndë shëndetësore e mundshme. Tu s'ka asnjë lloj diskutimi. E dyta, ndoshta pyetja juaj është pse përqindja e vdekshmërisë në Shqipëri është tejet më e lartë se sa në shtete tjera, ndoshta kjo mund të jetë pyetja që ju doni të bëni. Kujtoj një diçka që neve kemi një mungesë mjekësh dhe eksperiencët përfituar prej tyre shumë më të lartë në krahasim me shtetet e tjera. Mos krahasoni dot një mjek me 30 vjet eksperiencë me një mjek të sapo dal nga specializimi, nuk është e njëjta gjë. Dhe edhe për të përdorur këto pajisje të veçanta, ka nevojë për trajnim të veçantë, gjë që nuk është investuar dhe vazhdon të mos investohet në vendet tona dhe nuk kemi as politika për të mbajtur këtu, për të mbajtur brenda kufive mjekët tan. Pra do të thotë kemi një vështirësi të madhe dhe si rjedhoj për të mbajtur të vogël këtë numër pacientësh, me sa duket intubojnë shumë vonë. Dhe intubimi shumë i vonë sjell që edhe mundësitë që të dalin mirë janë shumë të ulta, bien drastikisht. Po nëse intubojmë një person më herët ose në çastin kur duhet, sa përqind probabilitet ka që ky person të shpëtoj, ndoshta le të themi? Po nuk mjafton vetëm kaq, nuk është i vetmi faktor, ka nevojë edhe për ndihmën e vazhdueshme mjekësore dhe infermieristike. Ka nevojë edhe për mbështetjen me struktura të tjera, me medikamente të tjera e me radhë.
E në qovë se këto si kemi, vetëm intubimin nuk bën asgjë. Pra, duhet i kesh gjitha ingredientet që të arrish të bësh një tort. Vetëm e sheqer nuk e bën dot. Po, e vërtet. Atëherë, doktor Ilirun, kisha parashikuar disa pyetjet përgjithshme rreth situatës në pjesën e parë të diskutimit ton. Tani do të ndalemi pak tek diskutimi që ka të bëjë me universitetet dhe me arsimin përgjithësi. Pra me situatën e arsimit indikuar pra nga pandemia. Atëherë doja t'ju pyesja juve, a mendoni që ishte i drejtë vendimi që universitetet të mbylleshin dhe të kalonin online vetëm 3 ditë para nisjes së procesit mësimor dhe sipas mendimit tuaj kur do të hapen universitetet, pra që të kemi mësim të alternuar ose online? Të mbyll të na vi njoftimi, sepse na erdhi dhe neve oftimi vetëm 2 ditë më parë, kështu që nuk është se ju erdhi vetëm juve, ditën e shtunë erdhi për ditën e hënë. Ndërkohë që ne ishim bërë gati, tashmë kishim një muaj e gjysë që tentonim çdo gjë për të pasur mundësinë për ta hapur. Kur neve na erdhi papritur, nuk e imagjinoj dot fare se sa i papritur mund të ketë ardhur juve. Ishte patjetër shumë vonë. U dha shumë vonë, sepse paktën duhet ishte dhënë direktiv edhe formatit bëni dhe një plan B. Mos keni vetëm planin A të qëndrimit në auditor, po keni dhe një plan B në mënyrë që gjithë ne, pedagog, student, staf administrative me radhë, të ishim përgatitur dhe për këtë situatën e dytë. Asë një spati mundësi të përgatitet në kohë, bas të strukturave që patën, disa institucione i kishin, disa si kishin, dollëm online, është njësoj si kur dalësh në luft me armët që kënë shpitë, dhe më thonë, në qofë se ke armë të rënda fati jotë, në qofë se s'ke mërthik në bukës. Kështu që kjo ndodhi pak a shumë në shumë institucione, me qëna u gjëmë, atë dhe bëmë. Nuk ishte fare ajo që ne do donim të përbaleshim. Duke marë parasysh... Në momentin që u dha dhe njoftimi, shumë fakultete ose shumë universitete u gjendën totalisht pa përgatitur. Rasti universitetit mjekësisë, pra që e nisi diskutohet një javë me vonesë. Po nuk diskutohet fare që ishin pa përgatitur, gjithë ishin pa përgatitur. Mos harrojmë një diçka që t'i thuash disa pedagogëve që kanë një jetë që bëjnë mësim në një mënyrë të caktuar, që sot për nesër ndron komplet gjithçka mbi cilën ti e përgatitur, si mund të presësh që të ketë një përgatitje? Përgatitja për shumë njerëz unë kuptua sikur ishte vetëm platforma. Po më besoni mua, dhe kur tjetë platforma, njerëzit zot din ta përdorin, sepse jemi duke folur këtu për njerëz që janë historikisht të mësuar të japim mësim në auditor e para. E dyta, dhe kjo është specifike mjekësisë, është lënd praktike. Nuk është lënd që mund ta bësh me leksione online, pra po spreke me dorë, është diskutim komplet i kotë. Dhe mos harrojmë, dhe kjo vlen pastaj për çdo lënd tjetër, që mësimi nuk është thjesht leksion, mësimi ka të bëjë dhe me punë në grup, mësimi ka të bëjë dhe me fuqi komunikuese, mësimi ka të bëjë të mësosh edhe të tolerosh, të dish çfarë të bësh, me një lloj inteligjence emocionale, me një punë e cila duhet kuptohet që do jetë në komunitet nesër dhe nuk ka se si të jetë izoluar në shtëpi. Pra, kjo nuk është një punë, një mësim i orientuar drejt kompetencave. Pra, sot pretendohet competence-based education, ndërkohë që ne këtë s'do jemi duke bërë. Pra, asnjë nga punët tona s'do jetë online. Gjithë punët tona do jenë me njerëz përballë, do jenë me, dhe ju e dini fare mirë se sa është komunikimi jo verbal i rëndësishëm. Mjafton mënyra, postura, gestet, mimika, forca e shtrëngimit një dore për të bërë të kuptosh shumë gjëra, e gjitha këto ne nuk i bëjmë dot dhe nuk i mësojmë dot. E pa tjetër, disa lloj fushash, unë përmend mjekësim, po ka shumë të tjera, pos preke me dorë, pos bëre diçka learning by doing, nuk arrin të përftosh kapacitetet. Pra, mos u avisni fare, dhe kjo ndodhi në mjekësi, ju e dini, nuk është asnjë fshehtë, semestri i dytë ishte online, në mjekësi në vit të fundit në semestër 2 është lënda e smundjeve infektive, do të thotë që për herë të parë si vjet u diplomuan mjek të rinj që s'kan bërë një ditë praktik në smundje infektive dhe direkt sot po punojnë në smundje infektive sepse Covidi është gjithandej. Pra, shihni se si na godet direkt mungesa e arsimit të lartë ashtu siç duhet. Vjen direkt fatura për të paguar, nuk vjen pas 10 ditësh. Jo, është shumë e vërtetë, në fakt edhe lëndë të tilla si veterinaria, për shembull, tek Universiteti Bujqësor,
ose pse jo dhe shkollat profesionale, të cilat kanë karakter profesional dhe personi që ndjek këto kurse duhet ta bëj, ta praktikoj atë që mëson, jo vetëm ta mësoj. Po, sipas shumë e sakt. Po. Mund të përmend vetëm po shoh një mesazh shumë bukur këtu të Kleandit, që thotë si shpjegohet se kafe restorantet hap universitetet në byll. Po, as kush nuk e shpjegon. Një moment se do shkojmë edhe aty, por para se të shkojmë nuk e shpjegon dot kush. Para se shkojmë të kjo pyetje, doja dhe t'ju pyesja se kur mendohet, ose kur mendoni ju që do hapen universitetet? A ka shanse të hapen një janar, ose ndoshta në pranverë kur? Po dëgjoj, nëse ne mbyllim tani fillojmë futsim bonsensin mes. Pra se gjithë ne bëjmë disa plane me kokën tonë, nuk jam i vetmi unë. Nëse neve në nëntor që ishte muaj i mrekullueshëm, për sa i përket motit, tetorit, nëntorit, mbyllëm, atëherë si do hapim janar, që do jetë moti më i ftohtë i mundshëm dhe pikërisht piku i problematikës. Në kokën, në personin tim të paktën dhe në rrethin ton që komunikojmë për ditë, duket gjithmonë më e qartë që semestri i parë kështu do përfundoj. Dhe është një fatkeqësi se i bie që humbim një vit të plot akademik, duke përfshirë semestrin e dytë vjet dhe semestrin e parë si vjet. Dhe ju e patë edhe vendimi gjatë javës kaluar që shtyhet pa afat. Shtyhet pa afat, do të thotë që jemi të qartë që tashmë disa javë kaluan, edhe sa mbetën nga semestri, duke se ky semestr do përfundojë në këtë lloj mënyre. Po më ndonjëherë që është semestri i dytë, mendoni që do kthehemi në auditor apo po prapë online edhe semestri i dytë? Edhe pse kushtet atmosferike pranvera vjen eksakt, pranvera vjen në përmirësim. Por duhet marrim parasysh që duhet të shohim shumë se çfarë ndodh deri atëherë, sepse kujtoj një diçka. Fakti që neve sot kemi bllokuar çdo gjë që ka lidhje me moshat më të reja, pra universitetet, ku di oraret e natës e më radh, jemi duke bërë atë që quhet gabim taktik, që do të thotë heqim ekspozimin e atyre që kanë riskun më të ulët dhe mbajmë lart ekspozimin e atyre që kanë riskun më të lartë. Kur kjo në pranverë të ndrojë, të devijojë, atëherë do ndodhi ajo që ne quajmë val dytësore, se shumë njerëz ngatrohen me valën e dytë. Quhet val dytësore sepse shkon prek fusha dhe popullata që nuk ishin prekur në fillimet e saj. Për shembull, nëse dikush nga rrethet sot vjen Tiranë, rrethet janë më të paprekura nga pandemia, Tirana është më e prekur. Do fillojnë rrethet preken në moment dytë, ndërkohë që situata në Tiranë do bjerë. Mjafton të shihni Italinë për shembull, ku Bergamo nuk ka një problematik, ndërkohë që Napoli ka një problematik. Pra, kjo është e natyrshme dhe do ndodhë. Tani, diskutimi është se sa racional dhe sa emocional do jemi në menaxhimin e këtyre lloj të dhënave, shifrave me radhë. Fatkeqësia tjetër për ne, sepse do të thoja që në Shqipëri është fatkeqësi të kesh zgjedhje, fatkeqësia tjetër është që ai marsi, mars-prilli, koincidon me zgjedhjet parlamentare. Pra, dhe ne e dim që jemi një popull që bëjmë gjithçka në funksion të zgjedhjeve. Zgjedhjet nuk janë funksion popullit, po populli në funksion zgjedhjeve. Kështu që dhe i vendim, kam frikë që do ndikohet nga ky fakt. Le të shpresojmë që të jetë pozitiv, dhe universitetet hapen sa më parë, sepse për ndryshe është një vit i djegur për gjithë. E kuptoj dhe është shumë e vërtet. Tani, për të kaluar pak ajo pyetja që në komentet gjithë e bëjnë kështu dhe na kanë dërguar me qindra mesazhe që pse lokalet, restorantet, shkollat nënvjeçare dhe shkollat e mesme qëndrojnë hapur ndërsa universitetet duhet mbyllen. Ku qëndron logjika pas kësaj, doktor? Logjika mjekësore nuk qëndron, por qëndron logjika ekonomike. Universitetet nuk sjellin lek, harxojnë lek. Restorantet sjellin lek. Është shumë e thjeshtë. Pra, historikisht, universiteti nuk ka pas në një investim të madh, është lënë gjithmonë fazë në prioritetet është goxha poshtë, ndërkohë që restorantet dhe lokalet, ju e dini që në Shqipëri janë numri një përsa i përket numrave të niptëve. Do të thotë që janë qendrat e biznesit më të mëdha dhe që ne nuk kemi industrira të mëdha, nuk kemi industri të madhe të asnjë formati. Ajo që kemi neve, kemi restorante lokale, pikat vogla, mini markete.
kjo është ekonomia e vendit. Kjo ndoshta është arsyeja, pra nuk është një arsye mjekësore, është një arsye tjetër. Komisioni i ekspertëve, po ta shihni, në fakt thjesht këshillon nga ana mjekësore dhe teorikisht është një qeveri e tërë që i ka të gjithë aktorët e lojës, edhe ato të financave, edhe ato të turizmit, e me radhë të arsimit, që merr vendimet. Pra, duhet gjithmonë ta kemi parasysh këtë fakt. Kjo është arsyeja. Nga kjo pikpamje s'bën asnjë sens, sepse ai riu që ne e lejmë sot pa shkollë, sepse kjo është e vërteta, mësimi online do të thotë thjesht pa shkollë, ne e bëjmë që ai të rinë kafe. E bëjmë që të rinë në restorante, e bëjmë që të rinë me njerëz tjerë. Patjetër, nga ana epidemiologjike është një lehtësim gjithsesi, sepse do të thotë që zona e Elbasanit nuk miksohet me zonën e Korçës dhe nuk miksohet me zonën e Shkodrës, pra qëndrojnë si qeska të mbyllura brenda vetes, po vinin në Tiranë dhe të shkonin prapë në rreth, këto qese do miksoheshin. Megjithatë, nuk kemi bërë ndonjë zgjidhje të madhe, gjithmonë duke menduar edhe faktin që studentët në fakt në vetvete nuk janë shumë të rrezikuar direkt. Edhe për mësimin online ka pasur një studim, nëse mund ta quaj, dhe më parë, do më thënë, sa përqind e asaj që shpjegohet në shkollat shqiptare, transmetohet tek nxënësi. Me mësimin në shkollë, do më thënë mësimin normal, ka qënë diku tek 60-70%, në mos gabojmë se nuk e kam përpara dhe nuk jam i sigur. Ndërsa me mësimin online është ulur tek 40-50%. Më thënë, e shojmë që është një ullje dhe ka indikim shumë të madhe edhe në pjesën e arsimimit. Po do marim parasysh edhe që edhe këtë 20-50% është e kata njerës që kanë akses në këtë lojë mësimi online, sepse jo gjithë njerëzit kanë akses, ndoshta është më lehtë për studentët dhe për universitetet, por po të lexoni raporti me Instatit datës 29 maj 2020, që është treguesit e mirëqenjes për fëmijët dhe adoleshentët, për vitet 2016-2018, do vjen një diçka shumë bukur. 39.9% e fëmijëve dhe adoleshentëve tan, pra 4 ndër 10, nuk ushqen dot me një vakt me proteina në ditë, përfshirë fasule dhe thjerrza. Pra, ne kemi 4 fëmijë dhe adoleshentë ndër 10 që nuk ushqen dot. Imagjinoni tani të kenë këta kompjuter, internet, lidhje, duhet nga një kompjuter për çdo fëmijë, pra nëse një familje ka 2-3 të njëtur apo studenti, duhen 2-3 pajisje. Pra, ju e kuptoni që kjo është realitetin shqiptar nuk qëndron. E më pas, për ata që kanë këtë akses, pra që ka përcenë këtë barrierë, kanë këtë problemin e dytë, problemin e nxënjes. Dhe nisë që nga pedagogu. Pra, unë personalisht i pari, nuk kam asnjë formim për të arritur të përdhëm sim online. Sepse duhet komplet një loj taktike dhe teknike tjetër, të cilën, themi drejtën, për momentin jemi me ato sloganin e vjetër, bëje mirë, bëje vetë, është bëm reklam pa dashje, po nuk duhet të funksionoj kështu, duhet të ketë një linjë. Në munges të një linje, do të thotë që na lihet neve se cilit në dorë formimi jonë dhe jemi këthyrë tek një mësimi autodidakt. Po, është e vërtet që mungon pak ndoshta aspekti profesional tek dhënurit të mësimit online. Gjithsesi, doja t'ju pyesja në djenin tuaj, si edhe sepse ju jeni edhe zëvendës dekani Fakultetit të Mjekësisë, apo flitet për një përgjysmim të tarifave, apo është e pa mundur si gjë? Me që dhe se përgjysmim... e parë dhe kryejmë gjithë online. Dhe gjë, me është gjë shumë e bukur që me ligjin e ri të arsimit lartë, 2015, që tashti avash-avash po bëhet i vjetër, gjithë çka ka të bëjë punë lekësh, nuk ka lidhje fare me pjesën e drejtimit akademik. Pra, formati rektor, dekan e me radhë, nuk kanë asnjë zë ke pjesa e taksave. Përveç dëshirës tonë që a ka mundësi ta bësh pa lek fare, pra, nga kjo pikpamje ne s'na ngacmon as pak, gjithë pjesa, çfarë ka të bëjë me buxhet, ka lidhje me atë timonin e dytë që është administratori. Pra, jemi në nivelin administrator dhe bord administrimi, të cilën faktën në realitetin e universitetit ku unë punoj, shumicën e ka në drejtim qeveria, pra 4 vëndet në ndërtra. Pra, nuk kemi asë një zë në këto, me përjashtim të faktit për thënë qëndrimin ton, që personalisht qëndrimi im është që jam me formatin që shkolla jo vetëm të jetë pa pagesë për studentët, por të kemi incentivim direkt, pra, t'ja qynë direkt si pun, pra a ka mundësi t'i ndimojmë me një pagesë të vogël, minimale qoftë,
për të incentivuar kështu mësimin. Ky është qëndrim, por është qëndrim personal. Vendimarrja nuk është fare në dorën tonë, në përjashtim të këtij lobimit dhe advokimit që po bëjmë dhe bashkë. Po, është e kuptueshme në fakt, edhe ju nuk keni se çfarë të bëni, edhe pse keni dëshirë. Jo, ne kemi çfarë të bëjmë. Kemi këtë ngritjen e zërit, këtë diskutimin, këtë ngritjen e dëshirës, pra dhe hartimin e një mundësie. A mund të jetojmë neve dot pa këto taksa? Sa do duhet që ne të ngrenim nga krau tjetër, sepse mos harrojmë një diçka, ju e dini, besoj do e keni parë që universitetet shqiptare në për projektet ndërkombëtare dhe financimet e huaja janë pothuajse inekzistent, pra marrim shumë pak dhe arsyeja bazë pse ndodh kjo, është pikërisht që në fund fare menaxhohet sërish nga ky administrator i famshëm. Dhe nuk menaxhohet në konceptin siç mendon projekti i huaj, po menaxhohet në konceptin si mendojnë ligjet shqiptare. Pra, do një parafrim ligjor dhe do një incentivim edhe për departamentet e angazhuara. Dhe kjo të hiqte nevojën nesër për taksat tuaja. Në këtë moment që ne flasim nga këto taksa, në fakt, për shembull, paguajnë pedagogët e jashtëm. Nuk do duhet të ishte kështu. Pra, do duhet që pedagogët e jashtëm të merreshin direkt nga buxheti aktual. Në qoftë se këto ardhurat bien, automatikisht parët që bien janë pedagogët e jashtëm. Dhe si rëdhoj, do keni akoma dhe më pak mësim online apo dhe në person. What you pay is what you get, thot anglezi, dhe ka një kuptim pse ndodh kjo. E kuptueshme. Doktor, do t'ju pyesja tani për një problematik që na kanë adresuar studentë të Universitetit Mjekësisë. Na thonë që në platformën që ju përdorni për të bërë mësim online, besoj është Google Meet. Ne nuk kemi një platformë derisa. Okej, okay, platforma që keni që përdorni domethën Google Meet, me aq sa di unë. Si jam i mirë informuar? Jo, po t'informoj unë. Nuk kemi ende një platformë zyrtare, se cili pedagog është aranjuar vetë me mundësit e veta. Kush Google Meet, kush Zoom, kush atë që ka pasur mundësit. Pra, nuk ka një sistem që e përdorni gjithë, do më thënë, se cili... Ende jo. Oke, okay. E kuptueshme, por ka disa lëndë të cilat pedagogët e lëndës përdorin Google Meet, me aq sa jam i informuar, dhe po, kjo nuk lejo po. Më shumë se 100 studentë. Në të njëjtën kohë që ikin mësimin. Varianti pa pagesë, po. Po pse, a është universitet, pse pa pagesë? Se kuptoj, domethënë. Ka për këtë duhet pyesni sërish administratorin, se ai nuk e blen. Nga pikpamja jon, ka qenë shumë e thjeshtë dhe kjo është fçejë pasgishtin ndoshta e disa pedagogëve. Është shumë e thjeshtë. Ne nuk kemi thënë që duhet të jetë një pedagog i vetëm që jep mësim. Kemi ndarje në grupe dhe paralele. Fare mirë, mund të jenë tre pedagog që japin tre leksione me nga 100 vet. Ne vitin nuk e kemi më shumë se 280 vet. Pedagogët e lëndëve janë shumë më tepër se sa kaq. Orët i kanë dispozicion, të gjithë online janë, ngashtia janë, komoditet më të madh nuk ka përpas më njëherë. Pra kjo nuk është një arsye. Kjo është arsye vetëm për atë që s'do të bëj punën e vet siç duhet. Arsyetimi është i thjeshtë. Kemi një paralel të plot e zëm ka lëndën X, lënda X ndahet në tre grupet ndryshme, pra dhe me variantin free, tre pedagog bëjnë punën, sjellin evidencën e kësaj dhe në fakt ata edhe paguhen për këtë punë. Kështu që nuk është ky arsyetimi. Arsyetimi i platformës që nuk ekziston ende, po, kjo është e vërtet, nuk ka një platformë për gjithë njësoj, është duke u punu, por është akoma larg, dyshoj, në dhjetor nuk do të ashojmë, shpresoj shumë në janar. Po se pam as në dhjetor dhe as në janar kur do e shohim se në mars do kalojmë në auditor. ju jeni të rinj akoma, do vini avash avash në botën e punës dhe do zbuloni një diçka që buxheti i shtetit shqiptar thot, pse nuk e ke parashikuar një vit më parë si shpenzim. Dhe kjo është arsyeja pse se bën dot këtë shpenzim. Që do të thot, neve duhet kishim parashikuar COVID-19-ën një vit më parë dhe duhet kishim parashiku faktin që duhet t'jepshim sim online, pra mjekësia të ishte online, diçka që s'ndodh askund, ndodh vetëm tek ne, ndërkohë që shumë shtete tjera europiane vetëm mjekësin e kanë lejuar që të bëj praktikat. Pra shteti shqiptar thot pse nuk e parashikuat? Tani nëse ky është faj, po jemi fajtor. Por përsa i përket kësaj, zgjidhja shumë e thjeshtë dhe në fakt të gjithë këtyre pedagogëve u ka shkuar ky njoftim, nuk është e detyruar që njëri të bëjë leksion për të gjithë. Ndahet në 3 garkesa, në 2 varësi nga numri i studentëve që janë dhe bëhet në grupe.
Pra, grupi i parë deri ke 4, grupi 5 deri ke 8 e me radh. Çdo grup nuk ka më shumë se 25 vet, kështu që ja ku zgjidhet situata. Pastaj kjo është çështje mungese dëshire, mos keni parasysh që në të gjitha fakultetet ka dhe kontrapedal dhe mundohen të krijojnë situata të tilla vështirësie për të sjell kundra pedagogët kundër studentëve. Në fakt ne jemi të gjithë bashkë, sepse unë pos punova me studentët, a unë vetë nuk ndjehem mirë. Kështu që kjo duhet kujdes. Google Meet është i vërtet, shumë platforma 100 veta kanë access, por ju kujtoj edhe një diçka. Për shembull, faqja juaj ka 14 ndjekës, 100 veta ka aktualisht online, ë? Kështu që edhe ne, sidomos në vitet e larta, dhe u mendoj që kjo pyetje këtu ju ka ardhur nga viti i parë ose nga viti i dytë. Në vitet e larta nuk të futen më shumë se 100 veta online apo në leksion, se dhe kur i bënim leksion në auditor, nuk kam parë të jenë 100 veta në auditor. Rikthehemi, do bëjmë ca foto në për auditor dhe do shihni që nuk kam ndonjëherë 300 veta në auditor. Ju na pyesin edhe në komente për pjesën e provimeve, sepse e kanë bërë shumë persona këtë pyetje, do të jenë online apo si do veprohet? Nëse keni informacion deri tani. Provimet online, jo, informacionin po, e kam. Është ligji teorikisht nuk lejon fare provimin online, nuk e parashikon hiç. U bë një derogim i veçantë, duke qenë se quhet gjendje fatkeqësie natyrore deri më 23 qershor. Dhe si rëdhoj e kësaj erdhen urdhëresa nga ministria dhe nga universitetit që ishte e mundur për ata që mendoni që mund të bënin provimi online. Personalisht kam qenë një nga ata që i bëra provimit online, do të thoja që është një dështim absolut. Gjithsesi në këto momente nuk jemi në kushte ku kemi një urdhëres të tillë, do të thotë nuk lejohet të bëhet mësimi provimi online, atëherë në këtë logjikë ne funksionuam si, mund të them, si institucioni jonë, se për tjerët nuk e di, se për këto tjerët duhet flasin në institucionet e tjerë, po më dy veprime kyqe, cilët i quam në senat dhe kanë marë okin, e para presim gjithës e si ta shoj me firme vullë, por kjo është kërkesa jonë, të zhduket problemi 30 krediteve, pra për të kaluar vitin mund të mbarë të shmë shumë, sepse kjo vit është kështu si qështë, që do të thotë zhduk nevojën e këtit sezonit tani afër, që se bëjmë dot, dhe dyta, për ata që duan të mbarojnë shkollën, pra duan diplomohen, kemi thënë që okej, le të bëjmë vetëm mbrojtjen e diplomës online, në mënyrë që të mos ndalojmë diplomimet. Dhe kjo është e vetmja gjë që mund të bëjmë neve në hapsirën ligjore që kemi. Dhe njëherë, ju keni dhënë provimet gjithë online, nuk e din djesin tuj, djesia ime ka qenë një dështim absolut. Ndoshta dikush tjetër ka një ndjesi më të mirë. Nuk shkonte. E me gjitha të nuk kemi as hapsirë ligjore. Kemi informacion të plot në këtë drejtim. Dhe si rëdoj, ja letësum jetën studentve me këtë logikë. Pra ti mund të kalosh vit 4, edhe pse ke 31 kredite apo më shumë të mbartura, lejohet kalimi në mënyrë që të kesh mundësi ti krysh gjatë vitit që vjenë. Këtë mundësi që kishim dorë, këtë arritëm të bënim. Tjetër gjë nuk bënim dot. Edhe kjo jo pa luftë, ju e garantojëm. Po, provimet për sezonin kur mund bëhen është një komentuese që po pyet. Në shkurt. Kur të vendosi komiteti teknik? Ju e dini që është ndaluar. Po, pa tjetër. Komiteti teknik dhe Ministria Arsimit ka thënë shumë qartë. Është ndaluar gjithçka në person në universitete. Kjo përfshin mësimin, praktikën, provimin, gjithçka. Gjithçka është ndaluar, kështu që neve veprojmë mbas të ligjeve dhe akti normativ ndalon. Si rëdhoi, presim që të bëhet, në fakt ne i kemi të gjitha mundësitë, ju e dini, jo vetëm ne, po dhe shumë universitete tjera, por ne kemi një specifik. Ne organizuam provimet në vjeshtë dhe godina kur organizohen provimet tona është brenda zonës së karantinës së COVID-1-shit. Pra brenda në spitalin, në zonën e karantinës së COVID-1-shit, ne kemi godinën tonë dhe gjatë atyre javëve asnjë nuk u infektua, as student, as pedagog. Pra ne dim ti ruajmë ato. Mundësit për ta bërë mësimin. Por nga krau ekzistojnë, por nga krau tjetër tek shkencat e natyrës nuk na erdhi i njëjti informacion. Na erdhi që atje kishin pasur vatra. Pra, do të thotë që
do një kujdes shumë të madh. Ne e arritëm, e bëm, por ishte shtator-tetor. Pra ishin muaj akoma të butë, akoma të qetë me radhë. Ju sfidoj unë të bëni provim në janar me dritare të hapura, dhe duke qenë se unë jam vetë mature 97, se di se çfarë do të thotë të bësh provime me dritare të hapura, pajama, e në situata të vështira. Nuk është një situatë që do doja ta rishija në 2020-2021. Mjafton ta shtym, bo ta shtym, ti bëjmë pranverë. Po është ide shumë e mirë, në fakt më mirë kështu se sa të bëjmë provime online ose ku diun çfarë alternativa është të gjende. Gjithmonë, në çdo, vetëm një fjalë të fundit, në çdo vendim, në fund fare, ne vendosëm dhe një fjali shumë të rëndësishme, që është, çdo gjë nga këto bëhet në kuadrin e tolerancës akademike. Dhe kjo fjalë përmban gjithçka, që unë nënkuptoj që ka student në vështirësi, që ka pedagog në vështirësi, pra dhe ju e keni parë gjithë që si vjetë edhe notat, edhe kalueshmëria dhe tjerat kanë qenë shumë të larta se sa që kanë qenë vitin tjetër. Pra ka qenë e pranueshme nga çdo pedagog që nuk është një vit normal. Po. Dhe një pyetje, dhe këtë pyetje do doja që mos ta zgjasim, por ishte shumë e prerë. Është një pyetje që na vjen nga një student e mjekësisë që është në vitin e 6 dhe thot a do të ketë praktika në pavione siç u bën në shtator? A do ketë mbrapa? Ne dëshirën tonë është absolutisht po, edhe sepse është e pakuptueshme se si mund të mbyllet viti pa pasur praktika. Vjetu bë, ju e dini, ajo e dini që vjetu bë një mundësi praktike në fund, në gusht, me 25 gusht nisën praktikat, ndërkohë që vetëm për vitin e 6 u la një hapësirë në qershor, maj qershor, që në fakt që periuda më e mirë e vitit, dhe atëherë duhet ishin bërë dhe praktikat e tjerëve, por atëherë s'na besoi njëri. Përsa i përket këtij viti, presim shumë se çdo bëhet, ju e shihni që vendimet që vijnë nga java në javë, nuk i ngjajnë njëra tjetrës. Kështu që ne presim, po pa praktika, mund të thoja është e pamundur diskutohet. Do doja shumë që të ezaurohej në këto muaj pjesa teorike, në mënyrë për t'i lënë një hapësirë pjesës praktike në fund. E fundi fundit ja vlen edhe që të këtë verën e 2021-shit edhe ta sakrifikojmë ndoshta, ta shfrytëzojmë për konceptin praktika, provime, shkolla verore e me radhë. Kjo është situata për gjithë. Okej. Po i kthej unë një pyetje se ka një komentues se thot po për maturantët çfarë do bëhet? Atëherë për maturantët nuk ka një vendim deri në këtë moment. A do jenë me alternativa, a do jenë me siç kanë qenë vitet e kaluara, nuk e dim. Presim që maturat paktën ta bëjmë provimin klasë, po u bën dhe maturat në auditor, nuk në kështu online, nuk e di pastaj. Pastaj do bëjmë të tjera biseda. Mësimi online nuk është një, po të kishte qenë rrugë e duhur, po të kishim qenë gati, tashmë ne do kishim kaluar ke mësimi online. Mësimi online nuk është një mësim, le të themi është një sa pa gjë bëjmë këtë mësimin online. Por nuk është absolutisht mënyra këshilluar. Në çfarëdo lloj niveli? Në rregull. Atëherë doktor Ilir, kemi kaluar 40 minuta të fryshme duke diskutuar me studentët për pyetjet që ata kanë pasur. Unë dua t'ju falenderoj shumë që keni qenë prezentu dhe keni dhënë mendimin dhe përgjigjet tuaja për pyetjet që kanë pasur të gjithë studentët. Dhe shpresoj që të shihemi përsëri në takime të tjera. Faleminderit juve, vetëm të lutem, unë shoh një mesazh nga Ornela për një, nuk po i kthem përgjigje pyetjes, po unë nuk kam pyetje, them drejtën, nuk më ka përceu ajo pyetje. Ja, një moment që ta provoj ta gjej. Ose Ornela shkruan edhe një herë, të lutem. Ose ta shkruaj edhe një herë, po edhe sepse nuk do doja që kemi ka përcu diçka të rëndësishme. Ok, nëse mund të shkruash për sëri Ornela edhe je përgjigje doktori pastaj. Më duket që ka dash t'ju kontaktoj, po nuk ka gjetur një mënyrë për t'ju kontaktuar. Këtë mendoj që do të thoj. Ok, është për diçka personal. Atëherë, ok, kjo është gjë komplet tjetër. Në rregull, mendoja se ka një diçka për këtë. Faleminderit ty për organizimin, është e rëndësishme që
këto të ndodhin në mënyrë të vazhdueshme, sepse gjithmonë bashkëpunimi pedagog-student sjell të mirën në nivel universiteti, që fund fare përkthehet në studime më të mira. Mos harroni që asnjë prej nesh të gjithë ne kemi qenë student përpara. Kështu që e kuptojmë fare mirë se ku keni qenë. Ne që jemi dhe më të rinj nga të tjerët, e kemi akoma dhe më afër këtë eksperiencë. Kështu që ju kemi shumë të qartë. Shpresoj që gjithçka të jetë normalitet shpejt. Un ju falenderoj përsëri dhe miq, faleminderit që më keni ndjekur. Do të shihemi përsëri në një takim tjetër, do t'ju njoftojmë për çdo të re që ne do të marrim vesh. Faleminderit. Doktor, miru pafshim. Faleminderit. Faleminderit. Miru pafshim.